Nashta e keni por nga thumbnaili edhe nga titulli çka mund më konë kjo video. Ka ardhë dhurata from Italia. E jo, o, kema pësa më lej, që ato dhe për videon e sotshme është prej Game. Faleminderit shumë në komand që ke gjithë kundë mësim me komentu i parë. Alfame kemi për supportin, I love you all. Kështu që veç edhe 400 suba, 10.000 suba. Let's go, këshire ki subscribe, bëre subscribe. Nëse do që biznesi juaj me dalë të Hamza Maf TV, atëherë kontakton të Instagrami Hamza 5, linkin e keni poshtë në description. Edhe nëse doni me pa një buzëqeshje sa më të bukur, shkoni te Matina Dental Clinic që gjenden në rrugën Petar Mazjunkov te Dr. Sadria, one and only. Share në videon sot super fare. Jo, ok, më thonë lej, nashta e keni por nga thumbnaili edhe nga titulli ose prej titulli se çka mund më konë kjo video, edhe kjo video është që më ka ardhë dhurata from Italia. Wow. Ama kum fol qëtu, që më thonë lej që kjo kese është e mbushur me dhurata. Edhe çka ka është bo prej një anonimi, do të thonë, cilin Hamza e çmon dhe e respekton shumë, edhe nuk i përmendet emrin në video, kështu që faleminderit shumë për dhuratën. Shkojna pikë pari i kena me do patika. Kështu, mami, patika Puma. Edhe tash i qetë me qështu, shko shqipë. Këta, mirë. Tash më thonë dhe bot hapja saleme. Uhu. Patikat e reja kanë edhe në mirë zakonisht. Para se me kalzu patikat, i kena edhe do qëro, do, një palë qërapa, të bardha edhe të forta. Vetë qëta i lëna qëtu, edhe i nëzemi patikat. Ose qështu duken. Në kese, edhe, bismillah. Wow, më thonë. Wow, këtu të këka kështu. Gold. Ori originali. Tja. Wow. Këto veç kështu të këkan shumë të heshme. Po para me në që janë këto kur të veshën, kur të nejnë kam. Që. Wow, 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 wow. Që dhe më thonë edhe tjetra në së se tjetra s'mund të më ka më ndryshe. Tjetra nuk mund të më ka më ndryshe, dhe më thonë e kena ketë njëjtë kështu, Puma, sene që këtu poshtë, shko kje rumullaki, ah, kështu, më do këtë shlon super fuqi, kështu. Vum, kështu. Që i lajna patikat anash, patikat anash, të shtina edhe qerapat më dhejna se po na hupin. Edhe shkojna te Trenerq. Wow. Trenerka edhe këto dhe më thonë një kombinim i mirë prej Pumës dhe më thonë kamera është shumë gatë, po jeni të mujtë mi po paka shumë qështu se qysh duken, ose t'i kthejna që kënej ma ka drita, edhe tash këto kina mi lon qëtu, kina mi këshirë shka kina qëtër sen. A, kena këtë trenerkën e këtë. Wow! Wow, wow, wow! Wow, veç ta për të këtë qështu. Wow, Pops Family, wow, wow, wow. Qështu duket pra përse, po, ta më sheli këto. E që më thonë se qysh duket kjo trenerka e natë, ose duket se që më thonë kësajna. Që të duket kësajna? Që qështu, këto i lojna qështu, up, qështu. Tana e kena një, oh, një majcë, dy majcë e pas me aty, po tash i kallzojna me ren. Wow, wow, sa e fort, sa e fort. Me topin e basketit këtu, Puma. Let's go! Let's go! Let's get it! Shumë e fortë të këllat kjo. Shto e lënë që ti, tana e kena edhe një kësi, do më thonë kjo kesja u shpraz. Që qëto, do më thonë veç pak, op, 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 që. Tu e kena edhe me joki. Qështu duket edhe që kjo. Edhe që kjo. Kështu do këtë. Mirë po, une që kam e bu qëtaj kombinimin, kam i vesh qëto, krejt, me patika, edhe ju keni me po vetëm për pak. Për 3, 2, 1, e o që u thamë le që shumë në këta që inshallah jam të po kështu komplet, patikat, qeropat, trenerkat, edhe qështu, ose mundja me hek të me thonë edhe qëto, edhe qështu mundja me hek. Ha? Very nice, ha? Edhe qështu muj me nejt, Po, nëse pak na dojna me mshel qëto, e mshelmi, ose e bojna qështu, edhe lejna qështu. Good job, ha? Super, ha? Ama edhe qështu, të koka super. E. Edhe qështu të koka super. Kështu që më thonë, lo, oh, pas ka dhe xhepa, gjatë që është shumë e nevojshme qështu, se edhe te jakna, i kam qëto xhepa qëtu, edhe një jakne, po edhe këtu, se për shembull vend sa më majt telefonin qëtu, te që ki xhepi këtu, apo të bjen në nejse, plus të aranon këtë një në non, e shti te që ki xhepi këtu, ose te ki s'ka lidhe, edhe, kur të mshelet kjo, Qështu, uap, edhe se një kur gjatë, naj telefon, naj kulet, naj sen, që... Super bota, let's go. Edhe më thonë lej që ka shkejtë se këtë edhe kësa video do më thonë edhe apet i kum pakovat se këta i Në këtë momente. Mi vesh, i vesh në për Bajram që është mas nesër do më thonë, kur ta shini ju këtë video i bje mas nesër. Atë une, ka vakt, sa dush. Së që më thonë lej që ka qke edhe sa i përket kësaj videos nuk ke di se sa ka dalë video e got, mirë po shpresoj që të ketë dalë video interesante, edhe e du mendimin e ju në anë të komenteve se që këtë outfit që e kom zgjedh unë kështu për Bajram me u vesh, me qatë majsën e bardh edhe trenerkat, ju kisha lut me vlerësu outfitin tem prej 1 deri 10-ve. Edhe më ka një, edhe më ka zero, lirisht shkruje në koment. Shkruje në koment edhe e vlerësoj, pse jo? Çdo koment e juaj, Hamza e lexon dhe e vlerëson. Kështu që më sa më lejtë që ka që ka edhe njerë sa i përket kësaj video, shpresoj që të ketë pëlqy. Faleminderit që e keni këshirë videon deri në fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe dhe shihemi në videon tjetër. Peace out!